Shitet një super pronë biznesi në Krastë Belebe, e pozicionuar përballë kodrës së Krastës, një vend ku natyra, ajri i pastër dhe qetësia absolute takohen në mënyrë perfekte. Kjo pronë ofron një panoramë të hapur plot gjelbërim, diell gjatë gjithë ditës dhe një atmosferë relaksuese, ideale për këdo që kërkon të zhvillojë një biznes në harmoni me natyrën. Është zgjedhja ideale për restorant, bujtinë apo hotel, duke qenë se zona po merr gjithnjë e më shumë vlerë, sidomos me zhvillimin e projektit të ri Automoto Park pranë saj. Prona ka 500 metra katror truall dhe 485 metra katror ndërtim total, e organizuar në dy kate plus bodrumin. Kati i parë është konceptuar për ambient shërbimi dhe sallë, ndërsa kati i dytë për dhoma hotelerie. Gjithashtu disponon verandë dhe hapësirë parkimi. Ndërtimi është i ri, me punime cilësore dhe ofron fleksibilitet për çfarëdo lloj biznesi apo edhe për banim. Një investim që vlen për vendodhjen, qetësinë dhe potencialin që ofron. Shitet 200 milion lek. Gjithashtu pranohen edhe ndërrime me apartamente.